Juliana akuzon Ilir Shaqirin, shaka seksiste. Të ftuar në emisionin Pardon My French kanë qenë çifti spektaklit të kërcimit Juliana dhe Dioni që përfundua rrugëtimin e tyre javën e shkuar. Në fan club ajo u shpreh se ishte shokuar kur Juria vendosi që ajo duhet të largohej në atë mbrëmje. Sipas saj ishte diçka që nuk e priste dhe nuk e meritonte. Tani që kanë kaluar disa ditë ajo tha se gjatë intervistës nëse shpenduar për deklaratën e saj, por ish konkurrentja e përforcoi duke shprehur dhe më herët, duke shtuar se nuk i pëlqen as pak shakat seksiste të Ilirit në emision.